Tingujt e muzikës klasike të disa prej kompozitorëve më të famshëm italian krijuan një atmosferë magjike dhe mjaft të ngrohtë në amfiteatrin e Durrësit mbrëmjen e së hënës. Ambasada e Italisë në bashkëpunim me Institutin Italian të Kulturës në Tiranë, Qendrën Kulturore Aleksandër Mojsiu dhe Qendrën Muzeore Durrës sollën koncertin me Zdeu në muzikë. Me një repertor mjaft të kuruar që përfshinte pjesë nga kompozitorët e famshëm italian, si Rossini, Puccini, Donizetti, Ennio Morricone e të tjerë, instrumentistët e rinj të orkestrës Magna Grecia nga Taranto sollën për publikun durrësak një spektakël muzikor të nivelit të lartë. Gli anfiteatri erano fatti anche per i grandi eventi. Amfiteatrat u ndërtuan për të mirëpritur evente të mëdha. Edhe pse amfiteatri juaj nuk është i plot, nga ana teknike nuk do të kemi probleme. Do të përdorin vetëm pak foni. Spektatorët do të dëgjojnë tingujt e instrumenteve në formën e tyre natyrale. I luoghi di spettacolo. Kemi orkestrën e të rinjve Magna Grecia, që vjen nga Taranto. Taranto është një qytet arkeologjik i rëndësishëm dhe në këtë mënyrë krijohet një lidhje e ngushtë me Durrësin, qytetin antik të Shqipërisë. Koncerti me Zdeu në muzikë ishte një homazh ndaj traditës muzikore mesdhetare dhe një nga aktivitetet më të spikatura në kuadër të javës së kulturës italiane në Shqipëri. Fqinjëtan përtej Adriatikut kanë zbuluar së fundmi Shqipërinë si destinacion për të jetuar apo për turizëm dhe për këtë arsye Instituti Italian i Kulturës në Tiranë po punon për të nxjerrë brenda aktiviti disa guida në gjuhën italiane për trashëgiminë e pasur kulturore shqiptare. Perceptimi i italianëve për Shqipërinë ka ndryshuar shumë në 5 vitet e fundit. Gjithnjë e më shumë italianët vinë këtu. Për këtë arsye, po punojmë mbi një projekt për të publikuar në italisht disa guida të siteve më të rëndësishme arkeologjike. Këto materiale do t'u japin italianëve një informacion të hollësishëm për trashëgiminë tuaj kulturore. Dhe natyrisht, një guidë e dedikuar do të jetë për sitet arkeologjike dhe historike të Durrësit dhe lidhjen e tij me perandorinë romake. Ky koncert shënoi gjithashtu hapjen zyrtare të sezonit artistik veror në qytetin e Durrësit, që këtë vit pritet të jetë i mbushur me aktivitete të larmishme në sheshin Liria dhe arenën historike të amfiteatrit.